you. Si flet ai si? Oh, so sweet. It's a vegetable. Oh, hi, Pikachu. Pikachu. Unë si biskota të mëdha. Gotcha. Si e ka emrin më? Relax, se kam lexu te karta, se kam Ah, pse kështu e kanë emrin, ha? Relax, se kur flen gjumë gjatë. Aha, Sa okay. i flen të gjumë për gjithmonë. Interesante, vazhdojmë bisedat e Amosit me Pokemonat. Sa, po do duket kështu. Ne, rrob kongresi manastirit. Se nuk e ke parë ato gjëra, ato babi, mund të shikosh prapë. Okej. Me që nuk e ke parë ato qanë se qanë, jo pasirë se gjumë. Qeni, i që Bravo! Qanë të qanë ju masera si qumë, se s'qeni që me kuqe që që për Kupa kapa kapa. Kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak. Hë. Kupa me kapak, kupa kapa kapa. Sa po e do. Okej. Erdhëm tek liqeni, po jo në destinacion akoma. Amos vazhdoni fort akoma, nuk është lodhur fare fare nuk është. Apo jo? Amos? Po ça? U lodha me të vërtet. U lodhe. E, ja ku jemi. Erdhëm më në fund nga liqeni. Jemi lodhur apo vjen? Po ishëm një qimë me vonë. Erdhëm me vonesë, këta shokët në sa i takuam ikën. Ndërkohë këtu mbas nesh kemi këta njerëz që po luajnë futboll. Por që ne do rrim pak se u lodhëm edhe jemi djersur shumë dhe duhet ta hiq këtë. Ndërkohë Amosi është duke luajtur me Lego. Me çfarë duke luajtur? Lego. Me Gelo. Lego më. A s'kupton nga veshët. Ja, kam nga këto Lego këtu, një njeri këtu. Po ulu, ulu tamam. Se s'ka gjë. Në të rrit. Pasi luajtëm pak me Amosin, tani do shkojmë do shikojmë për çka ka këtej Luana, ka këtej çka ka. Çka ka. Do shkojmë të shikojmë andej çka ka. Ton të pyllit. Do shikojmë Luana, gjarprinj, krokodila. Janë helmues mendo? Ah, mos bëj si qaraman, ç'është kjo? Hajde. Kush ne nuk e dim se ku jemi. Ku jemi, Amos? Ha? Nga do ikim tani? Ndërkohë Amosi po më braktis, po më lë vetëm. Mos më lë! Fund e gjetëm rrugën. Po ishte e frikshme? Jo. Kishte ndonjë luan andej? Jo. Po ça kishte? Ti the ka luan andej? Gjeta një rrugë. Gjete një rrugë? Prito mos më lë! Mos më lë vetëm. Jo, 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 mos më lë! Të kapa, të kapa. Jo, more, mos më lë. Rrugë.